Gëzim Urina, emër i njohur për të gjithë. Kjo pasi karriera ti e bujshme, simpatia e publikut, sukseset e adrenalina që ai ditësim nga fusha e basketbolit, është thjeshtë e jashtëzakonshme. Urina, me priardhje nga qyteti Suharekës, ka rritur të rëmbej zemrat e të gjithëve, me përkushtimin e dashurin që ai ka për basketbolin. E këtë ndjesi, na dha dhe gjatë intervistës që ne zhvillua me të. Po natyrisht që fillimi ka qenë një diçka që mbohet men gjatë, ka qenë këtu me një palesër jo larg nga ku jemi këtu. Realisht unë sportit e kam nisë me futbol, dikon 4 dhe 5 vite kam ushtru futbol, po tani u rrita pak si shpejt edhe ishke pak e vështirë më marrë në futbol. Ndeshja e me parë në basketbol ka ardhë mas vetëm 20 vitjeve që i kom pas me ekip, edhe realisht nuk është se kam pas pritshmëri të mëdha nga ajo ndeshje. Thjesht basketbolit ja kom nisi një diçka e re, kam pas qef me provu një sport të ri, edhe me disa shok klasët cilët veç ma herët kanë fillu me ushtru basketbol, kam pas shku në loj. Edhe qysh në atë loj, treneri imi parë, Beqir Berisha, më ka dhonë, do me thonë, hapsir me lujt, edhe ajo është nështë shkaktari kryesor, pëse unë atë shpejt jam dashuru në basketbol, edhe kam fillu me marrë basketbol të shetë. Pritshmërinë nda një pasioni, apo edhe profesioni, shumë herë din të jenë të mëdha e nga njerë edhe skeptike, për të cilën gëzimin atë regoj se cilën ka zgjedhur të bëj. Nuk kam pas kur mendime që profesioni jam kam u konë basketbolit, që kam e tu pe basketbolit. Thjesht njëra se si jem rritë, do me thonë Kosovë më kujtohet pas luftës të Suarek, nuk kemi pas as kosha që kanë qëmë dëmtum prej luftës, po dhe thjesht rrët vetës nuk e kemi pas nësën letarë cilën kemi mujtë me marë si shambull, me thonë që allonë mëjmë u bo si ajpë, me lujtë si ajpë, me një farë mënyre, ka qenë një ndër e pa mundur për neve me zhvillu basketbol jashtë Kosovës. Shqo që asesi për mu nuk ja kam njës basketbolit me atë qëllim që unë të ardhën kam umorën basketbol si profesionist, po me një farë mënyrë gjërat kanë djedhë shumë shpejt edhe ako jam sot pas një kohë relativisht gjatë ende duke luajtur basketbol, shpesaj që edhe për një kohë gjatë. Për një herë po knaqe me ende në lojë, në stërvitje. Natyrisht me vjetë fillon të bëhet pak ma e vështirë puna stërvitjeve. Realisht gjaja ma e vështirë në basketbol është që gjërat e njëjta duhet mi përsërit gjdo ditë. Nuk është që vjen një ditë e ban një ushtrim dhe tani adin gjdo ditë duhet mi përsërit gjërat e njëjta, ajo është ndoshta pjesa ma e vështirë. Se pastaj kur vjen puna dhe të këndeshja është adrenalin ka e tjetër. Puna e madhe, sakrifica e disiplina janë disa nga gjërat kryesore që gëzimi ka parasysh në profesionin që ai tashmë ka zgjedhur. Nëse donë me qenë sportist, si me thonë, prej matë mirëve cilin do vend që lunë, normal që të vinë shumë sakrificë. Sakrificë kuptimin që jo vetëm kohën kur jenë në stërvitje, po dhe pas stërvitjes ti duesh me kushtu basketboli, duesh me pushu, duhet me pas kujdes që qëfar hanë, qëfar pinë. Gjitha këto janë ato gjëra, pas taj sakrifikon kohë me familjen, me shoktit, shpesh harë hukë shumë ditë lindje, shumë dasë, ma guta tjo në sana. Cëllë për njerëz normal ndoshta janë, adin nuk i menojnë ato sana, mirë po me një farë mënyrë është një loj sakrifice, pasi që shpesh harë të bjen me hekdor për shumë sanave cëllë aty këshin botë lumë të. Por dikur, a ishte edhe një basketbolisti Slovenis, për të cëllën të regoj eksperiencen e dalimet mes basketbolit atje dhe këtu në Kosovë. Po normal që ndoshta dalimi më i madh është kushtet atje janë pak më të mira, me një farë mënyrë, me një kohë më të gjatë se sa na janë mësu me basketbolin si profesion dhe e trajtojnë basketbolin si taman si profesion dhe njerëz që të ushtrojnë basketbol kryesisht janë merën dhe me thonë vetëm ma atë punë, dhe me thonë profesionalizmi është ajo gjëra parë dhe me thonë që e bandalimin. Mirë po edhe ne si klub viteve të fundit po shkojmë duke u ngritë se cilin vite edhe kushtë po shkojmë të na u bo ma të mira. Shpesë që në Suarek shumë shpejt kemi me pasa një palesër ma të rej, ma të madhe se sa kjo që është tash. Mirë po dalimi, si tash, kryesisht jenë të kushtet të mënyra se si qasën, si e trajtojnë basketbolin të manashtu si profesion, si punë. Vetë ishte një fëmi me shumë ëndra, e sot ka një mesazh për të gjithë ndrimtarët e basketbolit. Është një fjalë cilën
mu ma ka thon i trener dhe mu ka, si me thon ashtu, mu ka ngulit në kokë. Ai gjatë ka thon që respektoj basketbolin edhe basketbolit ta kthen. Me respektu do me thon me ushtru sa ma shumë që munësh, mi respektu trenerat, bashkëlojtarët, me lujt basketbolin në mënyrën se si duhet më lujt. Basketboli është sport ekipor, duhet gjithë lojtarët me u përfshi, duhet më konë bashkëlojtari mirë. Edhe unë ju kështë sugjeru vetëm që me dash basketbolin edhe me ushtru sa ma shumë, se në fund fundit se cilit i cili ushtron, i cili sakrifikon për basketbol, në fund të shpërblehet.